أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الله نلر سوار فلندرين صلوات السلامة بيان بيرت عليه الصلاة والسلام يدقوهم رسم الله سبحانه وتعالى شدنا فالتنا وزايدنا برمسي نيبة فاميليار تان وتم شرية تبديكورة تان وتم تبديكورة مسلمان الله جل شانه هو نقران نصورا بقرة آية نشن ننت ذيت اشتاطت وتزودوا أيو برقادتوني بر اذتيمن تواي وتزودوا برانش نورة أردر أورة شاء الله جل شانو كا ايقا برماند مبرجسي آياتت كتون نكت سورة أبو نكت فاچة فلاسن بر حاجن اذا اذتيمن حاجت برسة علمايا كومنتاتور تا قرآن تا راتت اصول فقهت thonë se ne nuk do të shikojmë shkakun se ka zbrit, por dispozitën e përgjithshme. Pra, Allahu Azza wa Jalla ka përmend të ajetet e udhëtimit për haxh, por e ka pas në përgjithësi është për qëllim çdo lloj udhëtimi, e udhëtimi kryesor i besimtarit është udhëtimi drejt Allahut subhanahu wa ta'ala, apo udhëtimi drejt botës tjetër, drejt xhennetit. Wa tazawwadu ayu përgatitoni për udhtim. Pastaj në gjuhën shqipe do të thotë me presi aty, fa inna khayra zadi taqwa. E përgatitja më e mirë në këtë udhtim, thot Allahu, është devotshmëria. Pra sikur Zoti Gjallëshanuhu të gjitha ato tjera t'i ka lënë të dorës së dytë për t'a vënë në fokus në radhë parë përgatitjen e udhtimit me devotshmëri. Gjdo tim kërkohet të ketë devotshmëri, të shikojmë a është udhtim për hir të Allahut apo jo, a është udhtim me të cilin Zoti Gjeleshanu është i kënaqur apo jo. Pastaj vijnë qëllimet tjera. Gjithsesi, udhtimi për të cilin neve po flasim është udhtimi jetësor, ai i besimtarit drejt Zotit, drejt botës tjetër, drejt xhennetit. Duke filluar nga lindja apo para lindjes, nga barku i nënës ti, para kësaj, duke u kriju si shpirt, pasaj barku në nënës vetë, pasaj në këtë dunja, pasaj rrugtimin e ti në jetën e berzahut, në jetën e barezave, pasaj rrugtimin e ti në ditën e gjykimit, e pasaj në urën e siratit për të përfundu udhëtimi në destinacionin e fundit, ajo gjeneti ose gjehnami, Allahu në rujt prej gjehnamit. Allahu Gjeleshanu ka thënë, përgatitja ma e mirë është devotshmëria. Të gjithë jemi të pajtimit, mendoj se gjdo kush kur merë një udhëtim, mundohet që të përgatitet për atë udhëtim. Nësë është mrena shtetit, atër i marë gjërat e nevojshme për udhëtim. Nëse udhëton me autobus e shikon se kuri për 7 orari, mërë të hollat që kërkohen, dokumentacionit që kërkohet, robat e tjere tjere. Nëse është me makinë, po ashtu e përgatit makinën e ti, ka apo nuk ka regjistrim, ka apo nuk ka derivate, ka është në regull makinë, apo jo, dhe më thonë, nëse është ja shtetit prapë përgatitet për udhëtimin e ti, ja shtetit. Kjo është shumë e logjikshme dhe çdo kush që është pak i mençur, do të kundërshtonte nëse ti ose unë ose dikush tjetër nisemi në udhëtim të papërgatitur. Por çfarë do të mendon të dikush që e kupton realitetin e udhëtimit të vërtet besimtarit ose besimtares nga kjo botë në botën tjetër, edhe nuk përgatitet për atë udhëtim i cili është më madhështori, i cili është i vetmi, ajo pika kyçe kryesore që dallohet një devotshëm prej dikujt tjetër, jo devotshëm ose një besimtar prej një jo besimtari, ose një njeri që po e do xhenetin, pra ati i cili nuk është duke e dashur atë. Andaj, nëse në një udhëtim të dunjas, i cili do të zgjatë disa ditë përgatitesh, atër pse të mos përgatitemi për një udhëtim i cili do të zgjatë pastaj për gjithmonë. Dunjaja nuk është destinacioni ynë kryesor. S'po them i fundit, se të gjithë pajtohen se nuk është i fundit. Ka prej njerëzve që gabojnë, edhe thonë kur të vdes dikush, thonë shkojnë botën e, më thonë, përhershme është për qëllim ose në stacionin e fundit,
kështu thonë, në stacionin e fundit, kanë për qëllim dhejur, në më thonë vdekjen. Edhe kjo është gabim. Nuk është vdekja, ose hyrja në dhejë në tokë, varrosja e njerit, e trupit e njerit, se shpirti nuk vdes, nuk është destinacioni i fundit. Absolut jo. Është një stacion prej stacioneve në të cilat do të kaloj njeri. Do të ecë njeri për të mërite a i fundit. Si kurse njetë, si që ka thonë për Amiri sallallahu aleyhi sallam, jetën e dunja si kurse një ulltar. Si një huaj ose një ulltar. Një ulltar i cili është një stët për Amiri sallallahu aleyhi sallam, me ecë me mërite një qytet prej një qytetin, qytetin tjetër. Edhe thot, ndalët për të pushu nën hije në një pëme. Ka ecë sa ka ecë është lodhë, nalët për të pushu në hije në një pëme. Ato i qëndran disa minuta ose disa orë, hanë pak ushqim, qlodhët pak, pin pak ujë, ndoshtë edhe kotët pak ose flanë, pas taj prap nisët. Që aty të që ajo hija sa ka nejtë, a i nuk e konsideran këtë uthim dhe më thonë të ti, si diçka, ose këtë pushim më mirë për thamë, nuk e konsideran si diçka të përhershme. Për kundrazi, ai thot, unë jam vetëm disa minuta, disa kohë dhe, pastaj vazhdon pjesën tjetër të rrugtimit. Njëjtë edhe na du t'jemi në këtë botë. Kështu ta trajtojmë veten. Pra, ta trajtojmë se jemi udhëtar në këtë dunja, nuk jemi për gjithmonë. E nëse kështu besojmë, punojmë, përgatitemi, atër kjo vërtet ka me në rahatu, edhe nuk kemi më marrë shumë me çështet e dunjas. A bana pallat apo nuk bana? A e banat makinë bukur apo këtë tjetër, shtëpinë apo këtë? Gjithmonë synojmë me arrit destinimin e fundit të këtij rrugtimi. E cili është përgatitja më e mirë Allahu na ka treguar në Kur'an për udhëtimin e përjetshëm? Ka thonë përgatitja më e mirë është devotshmëria. Çka do të thonë takvallëk apo devotshmëri? Devotshmëri në gjuhën arabe i fjalës takwa është të vendosësh mes teje edhe diçkaje tjetër një pengesë. Sidomos diçka që është e frikshme, e keqe, një zjarr, domethënë që Zoti na ruaj, ke vendosur një pengesë mos me djeg, dielli ke vendosur një çadër mos me nxehshëm, mos me dëmtu. Uji, etjer. Kjo është një pengesë nga armiku, ka vendosur një pengesë kurse në fe, në shariat, devotshmëria është të vendosësh mes teje edhe dënimit të xhehenamit pengesë. Mes teje edhe hidhrimit të Allahut pengesë. Mes teje edhe domethënë të këqijave harameve pengesë. Kështu do ta përshkruaja me fjalë, pa pas qëllim të jap ndonjë definicion. Edhe në këtë formë ti domon ke arrit cila është kjo pengesë. Kjo është çdo ibadet, çdo adhurim, duke filluar me farzët, pastaj me sunete, pastaj me punë nafile. Të gjitha këto janë pengesë që ti mos më u dënu, ti mos më hidhru Allahun, ti mos më shku në xhehenam. Ti më çani përgatitur për udhtim. Çka të mundesh me marr prej atyre gjërave të nevojshme për udhtimin tan? Ti arrije kape nga farzët, sunetet, nafilet e tjere tjere. Përgatituni për udhtimin e juaj me devotshmëri. Kjo dunja, sa do që tjetë e gjatë, prap do të përfundoj. Kështu në kam su dini ynë, sa do që jetë njeri prap fundin e ka, vdekje. Sepse në këtë bot askush nuk ka linë për të mos vdekë. Në këtë bot askush nuk ka jetu për gjithmonë. Askujt nuk i është nënshkru ose siguru përjetësia, i pa fillim, i pambarim, i pari dhe i fundit, i përhershmi, i gjithmonëshmi, e vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Krijesat gjithë do të vdesin. Pastaj pas vdekjes së tyre vjen, pra nuk përfundon çdo gjë, nuk është stacioni i fundit. Vije jeta tjetër, ajo jeta e berzahut. Në terminologjinë fetare kështu nifet është për qëllim pra jeta e varreve. Jeta e varrezave vazhdon sa do i Allahu xhaleshanuhu me vazhdu. Ka njerëz që kanë vdekur me mijë vite, jetojnë jetën e varrezave. Por është interesant se aty ata shpërblehen ose dënohen. Mbarët nga veprat të cilat ata i kanë bërë.
Besimtari që shpërblehet, e lutë Allahun Gjeleshanu o Zotë, bënë kiametin ma shpejt që të shkenë gjenet që të shpërblehem edhe ma tepër. Nërsa më katari ose jo besimtari, më huësi, a i thotë o Zotë, mëse bënë kiametin, se ajo që ka kam i më gjithë në gjëhenem, akoma është ma keqë se sa kjo, këtu në jetën e varezave. Normal se, jetë a varezave nuk i nështrot ligjeve të fizikës ose të natyrës si që një ufim neve. Normal, Allahu i ka vendosë ato ligje, por po themi kështu që mështë që ta kuptojmë ma sakt. Atyre që shi ju kalene e jetë, si da mas besimtare ju kalene shpete, përsa është 1.000 vjetë, 2.000 vjetë, 3.000 vjetë, marët sa ka me jetu, dëmonë sa ka me nejtë në jetën e varezave a i vetë, sepse deri të bohat kiametit do të qëndrojnë shpirtat parimisht në përgjithësi shpirtat e njerëzve, përveç disa kategorive të caktuara ose disa njerëzve si qenë pejgamberët, shahidat, disa nga shahidat, disa nga njerëzve të devatëshem, disa ose fëmijët, ulemat kanë diskutu se a ka shpirtat që shkojnë direkt në gjenet, pas taj normal mas ditës e kiametit bashkojnë prapë me trupat e tyre ata shpirtat për të hy shpirt e trup, kurse tash vetëm gjenet, kanë diskutu disa kategori të njerëzve edhe është e mundshme dhe më dhonë për qëku në gjenet ose në gjehenem. Allah ka përmend të në Kur'an për faraonin dhe familjen e tij që dënon shpirtat e tyre në gjehenem, çdo mëngjes e mbrëmje ju shtohet dënimi. Pra edhe pse nuk është bërë akoma kiameti. Pastaj destinacioni tjetër i këtij rrugtimi që merr çdo njeri është ai i ringjalljes dhe daljes në ditën e gjykimit. Dita kiametit dhe dita gjykimit kanë dallim. E kiametit është kur shkatërrohet bota, e gjykimit është kur ringjallet tër bota për të gjykuar para Allahut subhanahu wa taala, për të shpërblyer pasaj ose për të dënuar. Ditë e cila zgjat ashtu siç ka treguar Allahu në Kur'an 50.000 vite. La ilaha illallah. Pra kjo botë është 60, 70 deri në 100 vite. Kurse dita kiamet, dita gjykimit falni është 50.000 vite, aty do të qëndroj gjithë se cilë njeri, nga i pari deri të i fundit. E ka disa kategori që do të kalojnë letë, do të janë nën hijen e arshi Allahs, arshi të Zotit subhanahu wa ta'ala, ditë kur s'ka hije tjetër për saj. Edhe i ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në hadith 7 kategori. Andaj, përgatituni me devotshmëri për këtë udhtim. Për këtë udhtim, që është jetësori dhe nuk ka këthim rapa. Në varë njerëzit qajnë, në varë shpirtat mërziten, në varë shpirtat bëjnë dua, në varë shpirtat i lutën Allahut subhanahu wa ta'ala, si dhe mas atat këqit. Rabbi rgjiun, o Allah, më këta dhe njerën këtë botë, lealli amelu salihan, fima të rakë që të bëj, veprat mirat, cilët i kam lënë mangi. Allah azu gjallë nuk i këtanë, sepse ajo rukëtim u kryma, ai stacion u kry, ai e përgatit më rreth jo, s'ka më këthe mrapa. E pastaj, mas ditës së gjykimit, vije pastaj rrugtimi përfundimtar i urës së Siratit. Dukët si një thjesht një urë që do ta kalon mirë, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar disa specifika dhe vështirësi që parimisht i ka ajo urë, që është më mprehtë se tehu i shpatës. E kështu me radhë, ku njerëzit aty në bazë të veprave tyre do e kalojnë atë urë, do t'ju bëj nur, do t'ju bëj dritë, veprat e veta të mira të cilat i kanë bërë për t'ju ndriçuar atë rrugtim, për t'ju dhonë shpejtësi dhe fuqi në kalimin asaj ure. E besimtarët edhe do t'a kalojnë shpejt, disa si vetëtima, e disa mangadal, e disa mangadal, disa të fundit do e kalojnë duke, her duke urzu, her duke ngritë. Erë duke ecë, erë duke shku këmba doras, të vanë zhak që themi neve. Disa do e kalojnë e disa tjerë do të bijen. Besimtarët kanë nur, kanë dritë me takvallëkun dhe vëshmërin që janë përgadit. E disa të tjerë do të kenë errësirë të madhe. Se nuk jenë përgatit për këtë udhtim. Do t'ju thonë besimtarve, këthehuni ka na. Na bëni pak dritë edhe neve që të shohim për me kaluurën e Siratit. Po besimtarët ju përgjigjen, qila rgjiu wara'akum fal tamisu nura. Këthehuni, mrapa,
edhe kërkoni dritë edhe nur. Dhe më dhonë, dunja këthehuni, sepse bënit shaka kur besimtarët faleshin, kur besimtarët i agjeranin, kur besimtarët i krynin obligimet e Allahu Gjellëshanu, u ju bënit shaka. E tash, që ju dule vërteta jo, se ju nuk përgaditeshit për udhëtimin e juj, këthehuni, ndoshta ka mundësi që tash t'i fitani edhe t'i arrini ato shpërbimet cilat i latë mangu. Kjo është udhëtimi tjetër. Pra pjesa, stacioni i fundit për të kalu pasaj në xhenet. Ose Zotin arrujt për të ranë xhenem, Allahun arrujt për xhenemit më rahmetin e tija, Rabbel Alamin. Ja rahmë rahmi. E pasi të kaloj atëher, vjen pushimi vërtet. Ashtu si është pyetur Imam Ahmed, rahmetullahi alej, o imam, kur dhëtë qëtësohemi? Kur dhëtë kemi rahat lëk? Imami rahmetullahi alej ka thonë, në këtë dunja nuk ka rahat lëk. Rahat lëku është pasit i vem kam tonë dhe bëhon, shkelin kam në gjenet. Atje është stacioni i fundit. Sepse të gjithë të tjerët janë kalimtarë. Të gjithë të tjerët janë kalimtarë. Askush të mos krijoj atë bindjen se jeta në varr ose vdekja, hyrja në dhëje e trupit është stacioni i fundit. Askush të mos mallkoj tokën që e morë filanin. Jo, na nga dheu jemi kriju, në dheu kemi më kthy, nga dheu do të ringjallemi. Pra nuk është stacioni i fundit, kalojnë. Edhe ajo etapë kalon. Por mbajeni në mend, a jemi duke u përgadit sa duhet për Allahun Gjellëshanuhu, për udhtimin e jetës, pra me ndani njeri cili do të marrë një udhtim dunjas, ose do të bëjnë një martes, ose një diçka që për ta është i rëndësishëm një jetë, sa përgaditet edhe thot, unë sa kam prit këtë ceremonit caktuar martes, ose diçka, edhe përgaditet. Do është ajo ceremonia është halal, nuk po themi që mos mu përgadit. Por, qëfar themi për ata i cili përgaditet për ceremonit e dunjas, ose për udhëtimet e dunjas, dhe nuk përgaditet për udhëtimin e madh, edhe atë vendimtarin, udhëtimin drejt Allahut, Gjelle Gjelaluhu. Andaj, kjo e sebepi që njerëzit janë në gaflet, janë në të përgjumur, janë në huti, mas lakmive, knatsive, lezeteve të dunjas, Allahu Gjeleshanu e ka cilësu dunjan si lakmi, si një knatsi kalimtare, e cila merë fund, sa mbretër, kanë pas gjdo gjatë që ata kanë dëshirua dhe kanë mendua dhe ka qene mundur me u arrit, edhe në fund gjithë prapë kanë vdekë. Pse? Sepse të gjithë jemi në udhëtim. E përgaditja është devotshmëria. Të ndëruar besimtar, Allahu Gjeleshanuhu i ka këshilua dhe pejgambert Ibrahimin a.s. Muhammedin sallallahu a.s. i ka këshilua dhe gjithë më pejgambert dhe besimtart ma jetin kuranor wa'bud rabbeke hatta jetje ke liqin adhuroja Allahun deri sa të vdi vi vdekja. Prandaj përgaditja ma mirë është adhurimi Allahut deri kur nuk është shumre deri të vdesesh. O, shumë qenga, jo nuk është shumë. Nëse duhet me punu 20 vite për të ndërtu një shtëpin dunja, për të marrë një penzion, atëherë pse të mos punojmë deri në vdekje për të arritë kënaqësinë Allahut, për të marrë garancionin, për të marrë vizën, për të marrë domethënë sigurinë e udhëtimeve deri në xhenet. Kur dihet se atje nuk ka fund, atje nuk ka vdekje, atje nuk ka ndryshim, domethënë për këtë çfarë fjala, por gjithmonë do të jenë besimtarët mirë, rahat, bukur, të kënaqur, të lumtur, të sigurt që nuk do të vdesin. Prandaj, pa dashme e zxatë ma shumë, ju këshiloj, juve, këshiloj vetën time, që të përgaditemi për udhëtimin e jetës, në të cilin çdo ditë jemi duke e përjetu dhe duke hargju, sa harbim me fjetë, sa harqohemi në sabah, na vetëm jemi të udhëtu drejt Allahut, të përgaditemi për këtë udhëtim, e merreni këshillën e Zotit, fa inna khayra az-zadi at-taqwa, e përgaditja më e mirë
është devotshmëria. Të nderuar vëllezër dhe motra, Zoti ju forcoft në këtë rrugtim. Allahu ma mundsoft që të mos keni probleme ju as unë në këtë udhtim. Allahu na bëft për atyre që jemi të fortë në këtë rrugtim, që do ta jetojmë çdo çast duke qenë Zoti i kënaqur me neve, duke u përgatitur, duke u bërë gati, edhe ta dimë rëndësinë e këtij udhtimi që është vendimtar dhe nuk ka kthim mbrapa. Allahu na kaploft me rahmetin e tij, Allahu na fal xhenetin me mëshirën e tij, asësi me veprat tona, sepse neve jemi mëkatar, jemi të mangët, por mëshira Allahut ka kaplu qej dhe tokë dhe ka të i kalu hidrimin e ti. Zotin arruaj, Zotin a bekov, Zotin a forcov në këtë rukëtim dhe Allahu zë gjellë në takoft me Muhammedin sallallahu aleyhi sallem në gjennet. Walhamdulillahi Rabbil Alemin. Amin.